Lediana largohet nga përputhen. Betohem në Zot që do e paguani shtrenjt. Ditëve të fundit, Lediana ka rënë prej debateve me Melisen dhe Antonelen në rrjetet sociale. Pas kësaj, Lediana ka marrë vendimin të largohet nga emisioni dhe ka bërë një postim në faqen e saj Lediana Fitness. Largimi im nga emisioni nuk ka të bëj as me Mevlanin e as me faktin që ju kam gënyer gjithë këto kohë. Jam akuzuar dy herë në atë program për martesë të rreme, pa asnjë provë, ndaj kjo është një pabesi që më është bërë. Po ju them vetëm diçka, kushdo që vazhdon dhe më akuzon për burrin në Belgjikë dhe thot kam boba për Ledianën, betohem në Zot. Se sot është dhe ditë e shenjtë se ka për ta paguar shtrenjt. Tani mbetet për të parë se si do të shkojë situata mes Ledianës dhe Mevlanit.